në tema. Vitin e djeshme në ceremonin e pavarësis, presidenti Meta e quajti ngritjen e komisionit parlamentar për raportin e Dick Martin antikomtare. Tashi, besoj se po ka gjë antikomtare është akuzat i ka ngritur Dick Martin për sakrificat e popullit shqiptar të Kosovës. Që që mendoj që ata që janë të pastër dhe s'kan gjithë të fshejnë, nuk kam se të shqetsohen për qëfar do të bëjë komisioni e ti morë. Kështu që unë mendoj këto më shumë janë deklaratat karakterit politik, ne e dim shumë mirë që presidenti Meta nuk flesi president, tashmë flesi një lider i një pjesë të opozitës, masë synon të marrë dhe opozitën në kontrol. Kështu që të gjitha deklaratat e ti duhen marrë në kontekstin politik dhe unë nuk përja përëndësi, sepse kjo ditë meriton më shumë vëmendje, respekti i të gjithë viktimave, të gjithë dëshmorëve, të gjithë gjakut derdhur për ta bërë këtë vend më të mirë, si këta këtu në Shqipëri, po dhe ata në Kosovë që luftuan për pavarësinë e Kosovës. Kështu që unë uroj gjithë mirat, të gjithë dënjatëve, të gjithë shqiptarët kudo që janë, t'i festojnë këtë ditë dhe t'urojmë më të mirën e mundshme për gjithë ne. Gëzuar, gëzuar ditë.